bjerën. Mos shikoni vetëm se molët e prera, se molët e prera mund të jenë gjysmat, por janë 70% të molëve që ato janë lënë pa krastitur, janë lënë pa u bërë asnjë punë, sepse nuk i del fermeri që t'i bëj punë atyre, dalën në humbje të madhe. Çështja është, para se të ndodhte zonës e Korçës, kjo ka ndodhur në zonën e Konispolit, dikur ka pasur një ligj për subvencionimin e agrumeve, veçanërisht mandarinave, me cilat Konispoli pati vitet e tëra bollëk, duhet thënë, e më pas u hoqë ai subvencion. Ndërkohë ju sot akuzoni Ballkanin e Hapur, i cili duket se nxiti dhe favorizoi produktet serbe apo të tjera vendeve në raport me prodhimin vendase. Megjithatë, kur shohim Ballkanin e Hapur, se si është implementuar apo se si është vënë në punë në vendet e tjera të Ballkanit, nuk është e njëjta situatë. Ç'është ky Ballkan i Hapur allasoj në vendin tonë? Më falë, ne akuzojmë Ballkanin në këtë drejtim, se s'ka faj Ballkani, se mali do futet që ande, po futet me kosoturët, kurse neve akuzojmë qeverinë që nuk sufeksionon asen diçka, edhe ndimat e Komitetit Europian, ne e diskutojmë këtu për bujësin, se s'ka erdhur as edhe një lloj ndime. Rezik se janë bërë, jo rezik, për e mund t'jenë bërë resorte me për qeveritarët. Këtu nuk ka asë edhe, pavarësi se bëhet politika, nuk ka asë një lojndime. Për qarë diskuton, mërti, ke një ministri të tërë bujësie, dhe bujësia në drejtorie bujësis në për bashkit, po ti nuk e një agronomin e bashkis, mërë. Për nuk dhe një njeri të interesohet se që bëhet, që nuk u bëhet, vetëm se media, asë një kafsh tjetëre, kër i gjojnë në media, në vinë, më falë që po e nëzitoj shumë, në vinë ministri bujësisë, në mbledh tëri ata intelektualet që janë në përpura, e nuk diskuton se që bëhet me bujkun e thjeshtë. E si do vej puna mbarë? Nuk e bërë asë një kafsh, se pavarësisë të e themë për Balkanin, po të subvencionon të shteti, të na subvencionon të nësi buqit, na dilte me kosto të ullët, si që subvencionon Macedonia e të gjithë, edhe ne do të akshime me qmimin me të ullët, mi po neve dalim dificit me modën. Po arim për ishesim të gjitha maqineritë që kishim për bujësinë. Dhe jo vetëm kash në fakt, zotë Rosi, nga anë atjetër duket se revoltën tuaj e keni shprehur duke prerë pemët e mollës. Mira dynym, mos ndoshta do të ishte dorë totalisht nga kultivimi i këtij fruti edhe në vim, dhe a nuk është pak e trisht që i keni dedikuar gjithë jetën tuaj edhe sot po merrni këtë vendim? Do më falësh të flas dy llafe. Po, më kënsi. Se ne devolli themi llafe. Kur i presim... Pak dhe një nga mençuristi, si nga menkullësi, që të gjojmë edhe poezi. Po, nuk i besohet kur i presë modë neve qajmë. Në mbushën sytë me lotë se kemi infestuar i kemi rritur mundësja ta fëmijit. Më përpara kur që mos hymë në politikë, po kur që rritë vanë bodja ministrë finanse që në ndimonte, për tregun, që ngrinë të doganat, ipnim në modët, krastitnim edhe këndonim si bilbila. Kurse ta që ipnim në modët, kujtojmë që e vërim në edhe qajmë. Qajmë që i presë modë, nuk të bënë të krastit që modë, që e di që nuk do marrë gjithë, që do dalësh me umbje. Ka shumë që kanë betur pensionista, ka shumë pensionista që kanë shëndetën edhe infestojnë për modën që i vjen keqë që ti presë. Edhe si përvundim, ato para nuk i marrë gjithë të pensionit. Një kuptaj. Një kuriozitet në fakt që ta kuptoj edhe publiku që përndekë në to momente, të njerëzit tanë që janë ultra urban dhe ata që ndoshta nuk kanë pasur kur të bëjnë me bujësin. Sa ko do që të vim të momenti i kultivimit dhe i vjeles mollëve? Në treguni pak procesin që nga dita e pare blerës së farës për ato pemët. E mbjellë fidanin sot për tre vjet merë kokrat e para. Tre vjet. Që të marrë, që po të shqitet me qmim, që të marrë shkoston do 5 vjet e lartë, sidomos në vitin e 7 u një prodhim të plot. 7 vite që tjetë tamam prodhimi i dur dhe i certifikuar. Po, që tjetë prodhim të plot.
që të kesh fitim në